Prej gati 20 vitesh në qytetin e Vlorës mungon linja e kurudhore, dhe pse e premtuar kjo në fushata të ndryshme, ende Vlora mbetet pa një linje kurudhore. Godina e stacionit të trenit është plotësisht e dëmtuar dhe amortizuar. Qytetarët janë shprehur për sy televizion se do të ishte e nevojshme rikthimi i kësaj linje, pasi për ta kushton edhe më pak. Prej vitesh rrjeti hekurudhor në Vlorë nuk është rehabilituar nga institucionet përgjegjëse, duke u lënë në hares. Siç duket nga pamjet në lagje 24 maji në Vlorë, godina e stacionit të trenit është amortizuar me xhama të thyer e braktisur, ndërsa binarët dhe shinat e trenit janë të mbuluar nga bari dhe mbeturinat. Prej gati 20 vitesh ky transport hekurudhor nuk funksionon. Banorët e zonës transportin për qytetet e tjera e bëjnë me furgone kur gjejnë rrugë. Ata kërkojnë rivendosje në punë të sistemit hekurudhor, pasi udhëtimi me tren për ta është praktik dhe me kosto më të lirë. 4 vjet apo 5 vjet diçka aty. Ti u ndërpre. Premtuar që do të kishte Vlora instalacion, do të kthehej treni sërish. Patjetër duhet. S'kam dëgjuar më borie treni. Nuk diskutohet që është nevojshme. Shme lirë apo jo? Është me lirë edhe ke do është me orat caktuar. Di do nisë tren filanor. Di që kam ardhur në vlog, po thënë drejtë. Po, ke parë sket që të vi treni? Jo, jo. Pa duhet vi, a duhet funksionoj. Patjetër. Me amortizimin dhe braktisjen e rrjetit hekurudhor nga institucionet përgjegjëse, edhe zona duket se është braktisur nga vetë banorët. Më përpara ka qenë më mirë në zhvillimin e hekurudhës. Kënë pasur punë, kishtem pasur punë, kishtem njësë. Një ashtë biznesës kam, kam falimentuar. Ku ka këtu, s'ka këtu. Në kjo ka qenë alamet godine. Gjama, te, nuk funksionon, jo. Pa tjetër kjo dy të regodhë. Hera e fundit që treni i mbërriti në Vlorë dhe linja e kurudhore ishte funksionale, ishte në fund të vitit 2003. Për 20 vite, tashmë Vlora vijon të mbetet pa transportin e saj e kurudhor.